Vendimi për nisjen e punimeve për teatrin e ri kombëtar është në shkelje flagrante të vendimit të gjykatës kushtetuese. Në fjalën e tij përpara grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kryedemokrati Sali Berisha ka shigjetuar Ramën dhe Veliajin, teksa i ka bërë thirrje ndërtuesit të Godinës së Re të mos përfshihet në këtë projekt pasi populli opozitar nuk e pranon atë. Por kjo është një sfidë e hapur për çdo që për opozitën radhë parë, të cilës si thuhet se si pushtet ne nuk njohim kushtetut. Ne nuk njohim norma, nuk njohim standarde. Dhe jemi të gatshëm të nërmarim çdo akt në kundërshtim të hapur me një vendim të gjykatës kushtetuese. Parajmoj Erjon Velin, se me këtë akt ai po nxit me të gjithë forcën përplasjen me qytetarët. Ai është një kukull e Edi Ramës, por do e paguaj vetë këtë akt. Parajmoj ndërtuesin, në emër të Partisë Demokratike i them mos u bëj mash e vendimeve antikushtetuese të qeverisë dhe të Erjon Velis. Hiq dorë nga zbatimi i projektit. Populli opozitar nuk do e pranoj kurrë atë projekt. Populli opozitar, opozita, Partia Demokratike do bëj gjithçka për zbatimin e drejtë të vendimit gjykatës kushtetuese. Ndërsa nën kryetari i Partisë Demokratike Luciano Boci u shpreh se do të dorëzojë në SPAK një kallëzim për kryeministrin Edi Rama dhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliajin, sepse kanë shkelur vendimin e gjykatës kushtetuese duke nisur punimet për ndërtimin e teatrit kombëtar. Sot Rama dhe Veliaj provokojnë me nisjen e punimeve për një teatr me kulla, duke dal hapur kundër vendimit të gjykatës kushtetuese. Më pakta do ishte që SPAK të vepronte menjëherë, por në qovë se aji nuk vepron, atëhere në bje si detyrne që të dorëzojmë një kalzim në SPAK për këtë veprim të Ramas dhe Veliajt, dhe jo vetëm për këtë, beteja jonë politike do vazhdoj në shumë rafshe, me denoncime, por edhe me kalzime. Ndërkohë me heret nga gjykata kushtetuese, Adriana Kalaja theksoj se vendimi i këti organi nuk është ekzekutuar, por vion ende të pengohet, dhe i kërkon kushtetueses pezullimin e veprimeve që po bën Bashkia e Tiranës. Përveç se kemi kërkuar konstatimin e cënimit të mos ekzekutimit të vendimit të gjykatës kushtetuese, nga në tjetër ne kemi kërkuar pezullimin e të gjithë veprimave antiligjore që po bën Bashkia e Tiranës, kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj, lidhur me fillimin e punimeve në sheshin e teatrit kombëtar, ndërkohë që nuk është ekzekutuar vendimi i gjykatës kushtetuese.